Për dy ditë radhësi, Fondacioni Westminster Foundation for Democracy organizoi në Elbasan aktivitetin Leadershipi Politik i të rinjve, platforma ndërpartiake. Pjesëmarrës në këtë aktivitet ishin të rinj përfaqësues të tre partive kryesore politike në vend. Qëllimi i këtij trajnimi ishte aftësimi i një gjenerate të re politikanësh të së ardhmes, që përmes alternativave dhe ideve, dhe jo përmes gjuhës së sharjes, urrëties apo përjashtimit, të jenë më të dobishëm për shoqërinë. Gjithashtu në këtë trajnim ata përcaktuan edhe prioritetet dhe problematikat e rinisë për qarkun e Elbasanit. Drejtori i Fondacionit Westminster Foundation for Democracy, Sokol Haxhiu, u shpreh se ky trajnim ka për synim që të fuqizojë të rinjtë me aftësi që kanë të bëjnë me komunikimin, mesazhet, leadershipin dhe vendimarrjen. Brezi i ri politikanëve sipas tij duhet të jetë i përgatitur të marrë në dorë frenat e politikës për të bashkëpunuar e ndërvepruar në të mirë të qytetarëve. Zoti Sokol, në cilësinë e drejtorit të Fondacionit Westminster për Demokraci, ku qëndron rëndësia këtyre trajnimeve? Praktikisht neve i bëjmë këto trajnime me të rinjt në çdo qark të Shqipërisë ose në qarqet kryesore të Shqipërisë për disa arsye. Një nga arsyet është të fuqizojmë dhe të ndihmojmë të rinjt me disa aftësi që janë jashtëzakonisht të domosdoshme në këtë kohë, sidomos ata që janë pjesë të partive politike dhe duan të bëjnë një karrierë në partitë politike. Disa nga ato gjëra që ne ndihmojmë ata kanë të bëjnë me komunikimin, kanë të bëjnë me mesazhet që ata duhet dhe mund të japin më mirë, kanë të bëjnë me leadershipin dhe me mundësitë që ata kanë për ta demonstruar brenda strukturave të partisë, por edhe më shumë kanë të bëjnë me përdorimin e evidencave për vendimarrje e të tjera. Ky është qëllimi i parë. Qëllimi i dytë i këtij aktiviteti është që të vendosë të rinjtë përtej krahut politik dhe ideologjik së bashku në tavolinë, të nxisin ata të bisedojnë me njëri tjetrin, të diskutojnë dhe të përkufizojnë edhe prioritetet që kanë më shumë rëndësi për ata. Pse pikërisht fondacioni bëri këtë zgjedhje ndërkohë që ka dhe mjaft problematika të tjera këtu vend? Ne gjithmonë këtu në këtë vend themi që politika është e zotruar nga pak njerëz për një kohë të gjatë dhe mendojmë që ka nevojë për një dinamizëm të ri dhe ka nevojë për një brez të ri që të jetë i mirë përgatitur për të marrë politikën dhe frenat e politikës në dorë, por edhe për të patur më pak komplekse se sa kanë politikanët e tanishëm për të bashkëpunuar, ndërvepruar me njëri tjetrin për të mirën e qytetarëve. Në fund të fundit, politika do të thotë kompromis, do të thotë të ulesh me personin përtej ngjyrimit politik dhe të arrish në një zgjidhje që të jetë më e mira për komunitetin në nivel vendor ose për gjithë vendin në nivel qendror. Kështu që ne mendojmë që është e domosdoshme pasja një gjenerate të re politikanësh me cilësi të tjera, me sa më pak bagazh nga e kaluara, sa më pak komplekse dhe me një mentalitet sa më të zhvilluar në lidhje me bashkëpunimin dhe ndërveprimin për të ngjyrimit politik për të zgjidhur çështjet dhe problematikat më shqetësuese. Trajnuesja e mirënjohur Edlira Jonaj, që trajtoi temën në leadershipi demokratik dhe komunikimi, u shpreh se të rinjtë e gjeneratës së re të politikës përfitojnë parimet të modeleve të demokracive të përparuara për të krijuar një brez liderësh që do të sjellë energji jo vetëm si bëjmë dhe konsumojmë politik, por edhe si të prodhojmë politik konstruktive. Është disa ta herë që Westminster Foundation for Democracy ka bërë një iniciativë të tillë që mbledh të rinjtë e partive të ndryshme politike ose që janë të angazhuar ose që kanë dëshirë të angazhohen në të ardhmen, i bën së bashku në një sallë për të mësuar që të krijojnë, të artikulohen, të mësohen me praninën e njëri tjetrit, të komunikojnë në mënyrë civile, të flasin për çështje dhe jo për njerëz, të ndërtojnë mbi argumentin e njëri tjetrit dhe jo vetëm të kundërshtojnë për hir të qenit kundërshtar. U japim disa vlerat e parime që janë të demokracive më të përparuara. Të rinjtë që vinë nga mendësi apo përgatësi të ndryshme politike, të qëndrojnë në të njëjtën sallë, të mësojnë të respektojnë njëri tjetrin, të respektojnë çështet që janë më madhore se sa ata apo partitë që ata përfaqësojnë, pra të dinë të zgjidhin probleme që kanë të bëjnë me Shqipërinë. Do doja që të mos i përcjellin me sy të mbyllur liderët politik të partive që ata adorojnë, por të shikojnë modele të tjera si ato që mësojmë nëpër trajnimet e leadershipit që ofrohen në këto seanca. Pjesë e panelit ishin dhe deputetët aktual të Kuvendit të Shqipërisë, të cilët, edhe pse janë autorë të politikës së sotme, ndanë mendime mjaft të vlefshme me të rinjtë. Deputeti i Partisë Demokratike Lefter Gështenja u shpreh i surprizuar nga idejet e të rinjve. Ai pohoi se shqetësimet e ngritura ishin të drejta dhe se ai personalisht do të kontribuojë për përfshirjen e tyre
për të ndihmuar modelin e sotëm 30 vjeçar të politikës. Për mua ishte një kënaqësi që ndava mendime dhe opinione me këto të rinj. Vërtet u surprizova nga idetë që kanë. Janë të mrekullueshëm, thjesht duhet të angazhohen, duhet të jenë në vit të parë të politikës. Duhet të reagojnë. Normal në këtë takim ne pam kush ishin problemet që shqetësojnë këto të rinj, punësimi, arsimi dhe emigracioni. Këto ishin tre problemet që shqetësonin të rinjt dhe të rejet e Elbasanit. Mendon se politika e së ardhmes ka nevojë për këtë gjeneratë? Absolutisht po, dhe ashtu si unë e thash dhe në këtë takim, do t'jap kontributin tim maksimal që të ketë një gjithë përfshirje, të ketë përfshirje aktive të gjithë të rinjve, të gjithë qarkut të Elbasanit, po edhe më gjërë, në mënyrë që ne të ndryshojmë këtë model që ne kemi sot, ose të ndryshojmë gjithë modelin 30 vjeçar. Pra, Shqipëria sot ka nevojë për një model krejt ndryshe. Deputetja e LSI-së Erisa Xhixho theksoi se ajo është shumë inkurajuese dhe motivuese për aktivitete të tilla. Sipas saj, është e nevojshme krijimi një brezi me mendim kritik që të kontribuojë në forcat politike ku aderojnë. Edhe ajo u shpreh gatshme të mirëpres idejet e tyre e të ngrejzërin në parlament. E veçantë sipas zonjës Xhixho, është qasja që ata kanë që nuk e shohin veten si armiq, por kundërshtar politik të gatshëm për të bashkëpunuar në të mirë të qytetarëve. Unë jam shumë inkurajuese edhe shumë motivuese për aktivitetet të tila. Mendoj që ne duhet të formojmë një brez me mendim kritik, i cili kontribon në shumë politika, qoftë brenda partis, por edhe në politikë bërje, në angazhim qytetar. Mendoj që vendi sot ka nevojë për më shumë trinj të angazhuar. Diskutuam me trinj problematikat që ata hasin. Më pëlqeu shumë që këta trinj e shihnin veten kontribues edhe donin të luanin një rol në shoqëri, qoftë angazhimin politik. I shpreha gatishmërinë time që duke qenë se po diskutohet projekt buxheti i 2022-shit në parlamentin shqiptar, është qasja e tyre. Janë më mendja hapur. E kuptojnë që janë kundërshtar politik dhe jo armiq, çka do të thotë që për momente të caktuara dhe për politika të caktuara që i duan vendit, ata janë të gatshëm të bashkunojnë dhe mendoj që kjo është qasja e duhur për një vend i cili aspiron bashkimin evropian, proceset integruese të vendit. Zoti Haxhiu theksoi se fondacioni do të vazhdojë me këtë platformë pasi të rinjt, pavarësisht të ngjyrimeve politike, kanë të njëjtat sfida dhe shqetësime. Çfarë prisni nga ky projekt dhe a do ketë projekte të tilla në të ardhmen ose projekte të tjera? Ne presim që në radhë të parë të rinjt ose ata që duan të bëjnë një karrierë në partitë politike dhe duan të shërbejnë pastaj dhe në pozicione të tjera në institucione të tjera të jenë më të mirë përgatitur, dy, të aktivizohen dhe të afilojnë të aktivizimin në nivelin vendor duke marrë çështje konkrete dhe duke përpjekur që këto çështje në radhë të parë të diskutojnë me njëri tjetrin. Për pos kraut politik dhe rraf të dytë për të gjetur instrumenta që të kanalizojnë shqetësimet e tyre drejt vendimarzve që mund të jetë këshill bashkiak, bashki, kryetar bashkie, parlament ose ekzekutiv dhe qeveri. Neve do vazhdojmë me të tillë platformë sepse kemi zbuluar diçka, kudo që kemi vajtur, kemi zbuluar që të rinjt janë njësoj, pavarësisht ngjyrimit politik, kanë të njëjtat shqetësime, kanë të njëjtat sfide dhe për fat të keq, shumica të rinjve e projektojnë të ardhmen jashtë Shqipërisë.